Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je, Kron? Të faleminderit për kongën stërgjyshem e i karo saksofonit. Gjashtë të dimeve në Vjenë ka pas. A po, e ka pas qëpë. Po, e ka pas i lanë zgjedhore, saksofonit. Në kujtohet, ka pas shumë qëpë. E pa të mëzërmë instrumente se ka të rëgjyshim do këtë pianës. Jo, harfës i karo, koni pari, veç më kujtohet të më përkun gjyshe edhe saksofon të beke. Kështë të më përkun me koma dhe beke saksofonit. E ta shpëshkojmë të një djall i vogël që ka në qëpë shumë futbolin, të vërtet, yjet e futbolit, edhe nga në masterën në të nantë. O shumë interesant, lek për dëvërica është një djall shumë i lezet, shumë asparë, po një fmi, kështë shumë i bukur, i cili jeton në Amerikë, në Manhattan, po ideja interesantë është se e do një sport europian, e do në futbolin, a zakonisht presim që atë jam e dosh sakë futbolin amerikan, apo basketin, leka e do në futbolin, edhe është i apasionun pas yjeve të futbolit. Aja bënd të pamundurën për ma rrit me i prek nga ofër të gjithë ata që ne i shojmë në televizion. E si a rrinë këta, e shojmë gjatë storiës në vazhdem. Hajde. Është 9 vjeçar e jeton për te Atlantikut. Mirë po që nga mosha 3 vjeçare, mirët me sportin numër 1 në Europë. Unë jam Gjika, pasioni e moshë futbolu. Unë i pëlqej Manchester United, pëse janë shumë ekipe mirë edhe kanë disa lojtarë si Zlatan Ibrahimovic, Wayne Rooney, shumë të mirë. Për dallim nga mira tifozët në stadion, Lekën nuk e përmbush vetëm loja. Ai tenton me çdo kusht të takohet edhe me aktorët kryesor të këtij sporti. Nuk kam shku të stadioni Manchesterit, veç kam qenë njëherë me shiku Manchesterit me Blackburn Rovers. Kanë fitu dy një, edhe kam marë autograf ka Jose Mourinho të loja. Kam përvu me marë nga dikush tjetër, veç s'kam mundë. Emrat e lartë përmendur nuk janë as të parët e as të vetmit që kjo voglosh i ka takuar. Unë kam taku Gjerdan Shaqirin, Valon Behramin, Ryan Giggs, Jose Mourinho, Fabregas, Raul, Sena, krejt lojtarë të mirë. Ka takuar futbolist nga të gjitha kontinentet. Dresat e tyre, ndonjë autograf apo ndonjë fotografi, janë kujtimet që i mori nga ta. Mirë po i preferuar i ti, mbetet një shqiptar. I rritë dhe ma mirë ka qenë kur une kam hangër drek me Gjerdan Shaqirin. Unë kam hangër drejt me Gjerdan Shaqirin për 2 ore gjithë. Kemi folë për The Ball in Shovë. Kemi unë kam pytë për klubat e ka përgjë ma shumë. Ne dhe kemi folë për shumë gjatë edhe pastaj kam shku të Tottenham Gent. Pas rrë e kam shumë të shku, edhe onë e kam, babi ka bo surprizë për mu, edhe shumë mirë ka qenë surpriza, onë e s'kam ditë të jetë Gjerdan Shaqiri, veç kër e kam pa, jam friku, s'kam ditë dhe të jetë Gjerdan Shaqiri. Të gjitha fluturimet e takimet që shumë kush do t'jëndërante, u mëndësuan nga babaj ti Marsi.
nuk ka qenë edhe letë, po unë nuk është që e pa ta vendos një barometër të shka po du për i kësaj. Ti është në pash pasionin e djallit edhe përveç që ushtron, mendoa që nëse kisha më jep një qasje këmë arë edhe edhe me pa lojen, me pa atmosferën, me pa qatë pasionin evropian për lojen e futbolit, mendoa që kishmi ndihmu këti. Gjithmonë, jo të mendu që ne po e zhvillojmë një futbolist tarë, nësi jo, absolutisht. Ne thjesht po shkojmë e këtë pasion, edhe ma ne i filloj kjo, okej, okay, nëse shkojmë, qka mu i me boki edhe mi taku disa për i këtyne djemëve. Edhe me pa që edhe këta e në djemë thjesht, si kur unë e ti, edhe po që thjesht profesion e kanë lojnë e futbolit, kanë talent, kanë ushtru edhe kanë investu, edhe më komendu që kjo afërsia, që nëse ky e ka atë mundësimi taku ata djem, mendova që i ndihmon edhe një jetë në përgjithësi, po edhe futbol në veçantë. Për Lekën, ëndra e të cilit është që një ditë të luajë në stadionet të cilat deri më tash i ka vizituar. Takimet me personalitetet të futbolit vazhduan edhe në Prishtinë. Kishte ardhur koha që albumin e tij ta pasuronte me një foto së bashku me përzgjedhësin Albert Bunjaki. Në nukëm po ma herë, i posh, kur falëshim për to, kur ketë e bostori në që dita, sa shumë foto, pa shumë fotografi. Pas janë i fështirë në vërtet, mi për cilë gjithë këta. I shtirë dhe i shtrajt një farë mënyre, të e marë parësyrë se jetën me një kontinent tjetër dhe po e vizitën të stadiumet evropiane për ndryshë lojtari, si që cekë për mene takim me Shaqirin Beto dhe lojtari maj preferumi ti, pavarësisht se Messi është maj mirë në botë në Lekë, apo se Shaqir është lojtari, a me preferumi, për ndryshën të armën pritët që kjo djallë me u bo edhe një futbolist i mirë, të e marë parësyrë se ljumë futbol edhe bashkën bisedë me Marsin, prindin e ti, pro, Mars, nëse kurzion, nëse nuk bëhet futbolist, këtë djallë ka më bëhë një të pak të një prezentu si sportet, shumë i mirë atje në Amerikë, se qyshën këtë morsë nënvjeqare, arrinte me njohë gjithë lojtarët edhe realisht, edhe me hymë një farë analizit lojës që pak e bojnë këtu në Kosovë. Mirë shumë e këtë story, na shumë i përsëri në bloku në shënime pasorës 8 e gjysmë.